Përshëndetje, të nderuar teleshikues, ja ku takuam sërish në këtë edicion informativ, ku në vijim ju ftoj që të ndiqni informacionet e përgatitura. Qytetarë të shumë nga pjesë të ndryshme të vendit janë grumbulluar në Tiranë në ditën e 13 të protestës, duke vijuar qëndrimin kundërshtues ndaj qeverisë. Gjatë manifestimit janë dëgjuar thirrje për largimin e kryeministrit Edi Rama dhe për një ndryshim të drejtimit politik të vendit. Protestuesit kanë bërë të ditur se mobilizimi do të vazhdojë deri në përmbushjen e kërkesave të tyre, ku tubimi është shoqëruar me pankarta, slogane dhe mesazhe kritike ndaj qeverisë. Ka nisur organizimi i protestës së 13 radhazi në sheshin Skënderbej, ku qindra qytetarë kanë filluar të grumbullohen përpara nisjes së tubimit kryesor. Pjesëmarrësit vijnë nga Tirana dhe qytete të tjera të vendit, duke iu përgjigjur thirrjes për të vijuar kundërshtimin ndaj qeverisë. Në shesh janë vendosur pankarta dhe flamuj kombëtar, ndërsa protestuesit kanë artikuluar thirrje që kërkojnë dorëheqjen e kryeministrit Edi Rama. Mesazhi më i përsëritur gjatë grumbullimit ka qenë "Jepe dorëheqjen", i shoqëruar me thirrje për më shumë transparencë dhe dëgjim të kërkesave qytetare. Sipas organizatorëve, protesta synon të mbrojë interesin publik dhe të kundërshtojë vendime që, sipas tyre, prekin pasuritë kombëtare dhe të drejtat e qytetarëve. Ata theksojnë se mobilizimi po fiton mbështetje çdo ditë e më shumë dhe se pjesëmarrja e lartë është tregues i pakënaqësisë së gjerë qytetare. Ndërkohë, në zonën e sheshit dhe akset përreth janë angazhuar forca të shumta policie për të garantuar rendin dhe mbarëvajtjen e aktivitetit. Deri në këto momente, protesta po zhvillohet pa incidente, ndërsa qytetarët vijojnë të mbërrijnë nga drejtime të ndryshme. Organizatorët kanë bërë të ditur se protesta do të vazhdojë deri në përmbushjen e kërkesave të tyre, duke e cilësuar këtë lëvizje si një reagim qytetar në mbrojtje të interesave publike dhe të ardhmes së vendit. Pritet që gjatë tubimit të mbahen edhe fjalime dhe mesazhe publike nga përfaqësues të grupeve organizatore dhe pjesëmarrës të ndryshëm. Në ceremoninë e organizuar për 35 vjetorin e Partisë Socialiste, Kryeministri Edi Rama mbajti një fjalim me mesazhe simbolike dhe politike, duke vlerësuar rrugëtimin e kësaj force ndër vite. Ai e përshkroi Shqipërinë si një amanet të shenjtë, duke theksuar detyrimin për të çuar vendin përpara në rrugën e zhvillimit dhe integrimit europian. Rama nënvizoi se e ardhmja duhet të ndërtohet mbi frymën e bashkëpunimit dhe një vizioni të përbashkët. Në përmbyllje të fjalës së tij, ai deklaroi se Shqipëria duhet të ngjitet në majën ku dielli lind andej nga perëndon, si një simbol i orientimit të saj drejt perëndimit. Në kuadër të festimeve për 35 vjetorin e Partisë Socialiste të Shqipërisë, është zhvilluar një aktivitet politik dhe ceremonial ku kanë marrë pjesë drejtues të lartë të partisë dhe figura të saj historike. Kryeministri Edi Rama, në fjalën e tij, ka vlerësuar rrugëtimin e Partisë Socialiste ndër vite, duke e lidhur atë ngushtë me transformimet politike dhe sociale të vendit në tri dekadat e fundit. Duke marrë shkas nga protesta për Zvërnecin që zhvillohet vetëm pak metra më larg përballë Kryeministrisë, Rama tha se janë prodhuar përmbajtje për të ushqyer zemërimin. Protesta nisi me zemërimin e drejtë për një akt dhune dhe me kërkesën e padrejtë për anullimin e një investimi madhor që do të ndikojë ndjeshëm parametrat ekonomikë dhe socialë të Shqipërisë. Edhe unë personalisht, po të isha një qytetar që informohet nga rrjetet sociale, duke dëgjuar dhe parë turlillojet e gjysëm të vërtetave të fryra çdo minutë në vorbullat e kanaleve të dala me tërbim nga shtrati, pelikanë të ngordhur, flamingo në arrati, ruspa rrafshuese të natyrës, gradaçela mbi lagunën dhe mbi Sazan, tabelë kufiri e Izraelit mbi një gardh me tela me gjemba, do kisha dalë në bulevard, i llahtarisur nga gjithë ai apokalips dixhital. Rama e ka cilësuar Shqipërinë si një amanet të shenjtë, duke theksuar përgjegjësinë e brezit aktual për ta çuar vendin përpara në rrugën e zhvillimit dhe integrimit europian. Për ne, për mua, Shqipëria është një amanet i shenjtë në sytë, në mendjen dhe në zemrën time. Prandaj jam krenar sot, në këtë përvjetor, përballë të gjithëve ju. Qoftë përballë atyre që më besuan kur mora drejtimin e kësaj partie të madhe, qoftë përballë atyre që ishin në të drejtën e tyre të mos më besonin si njeriun e duhur në krye të kësaj familje politike. Kryeministri Edi Rama tha se protestuesit po manipulohen, duke e quajtur një kurth që po nxitet edhe nga vendet e huaja. Rama i ftoi protestuesit që të shkojnë të shohin faktet. Dhe në emër të atyre interesave. Në tryezë, ne kemi bërë të qartë dy gjëra themelore. Ishulli nuk shitet, gjë që për hir të vërtetës as nuk e kanë kërkuar. Dhe ishulli nuk jepet me qera. Ishulli është dhe mbetet pronë e shtetit shqiptar. Ndërkohë që shteti kërkon të marrë pjesë si partner në investim dhe kërkon pjesë nga fitimi i investimit për popullin shqiptar. Ai u shpreh gjithashtu se objektivi i përbashkët mbetet avancimi i vendit drejt standardeve më të larta të Bashkimit Europian, duke përdorur një gjuhë simbolike për të nënvizuar aspiratat afatgjata të Shqipërisë. Ne jemi këtu për Shqipërinë dhe Shqipëria 2030-ës do të jetë në Bashkimin Europian, Shqipëria 2030-ës do të jetë vendi për të cilin ne të gjithë do të jemi krenarë. Në mesazhin e tij, kreu i qeverisë theksoi se e ardhmja e vendit duhet ndërtuar mbi bashkëpunim dhe vizion të përbashkët. Dhe ajo që ne duam të bëjmë me atë investim nuk është një biznes i radhës në plazh, në bregdet, po është një xhevahir që ne duam t'ia vëmë kurorës së Mesdheut në emër të Republikës së Shqipërisë, në emër të popullit shqiptar, në emër të të gjithë fëmijëve tanë, që kur të dëgjojnë për destinacionet ku të gjithë ata që dalin në bulevard dhe shohin veten në ekran, shkojnë për të bërë pushimet e tyre, t'ju thonë të tjerëve kemi dhe ne Vlorën, kemi dhe ne Zvërnecin. Këshilli i Ambasadorëve Shqiptarë ka reaguar lidhur me protestën masive që po zhvillohet prej 12 ditësh në kryeqytet, duke nënvizuar të drejtat e qytetarëve për të protestuar në mënyrë paqësore dhe duke kërkuar nga institucionet që t'u kushtojnë vëmendjen e duhur kërkesave të tyre. Këshilli i Ambasadorëve Shqiptarë ka dalë në një deklaratë publike në lidhje me protestën që po zhvillohet prej 12 ditësh në Tiranë, duke shprehur mbështetje për të drejtën themelore të qytetarëve për të protestuar në mënyrë paqësore. Në reagim theksohet se kjo e drejtë lidhet me mbrojtjen e interesave kombëtare, pasurive publike, mjedisit dhe trashëgimisë natyrore, të cilat sipas KASH mund të jenë në qendër të vëmendjes institucionale. Sipas Këshillit, kërkesat e protestuesve janë të ligjshme dhe duhet të konsiderohen seriozisht nga institucionet shtetërore si pjesë e një procesi demokratik, funksional dhe transparent. KASH nënvizon gjithashtu se përmbushja e detyrimeve që rrjedhin nga procesi i integrimit në Bashkimin Evropian kërkon respektimin e plotë të pronës private dhe të drejtave të qytetarëve, si dhe vendimmarrje të bazuar në ligj. Në deklaratë theksohet gjithashtu se në një shoqëri demokratike, dëgjimi i qytetarëve, konsultimi publik dhe llogaridhënia janë elemente thelbësorë të qeverisjes së përgjithshme dhe transparente. Në përfundim, Këshilli shpreh mbështetje për investimet e huaja, por kërkon që ato të jenë transparente, të respektojnë kuadrin ligjor dhe të mbrojnë interesin kombëtar. Po ashtu, bëhet thirrje për dialog mes institucioneve, qytetarëve dhe aktorëve të tjerë, me qëllim garantimin e një zhvillimi të qëndrueshëm dhe gjithëpërfshirës të vendit. Kreu i Partisë Demokratike, Sali Berisha, u shpreh se ai dhe anëtarët e familjes së tij kanë mundësi të udhëtojnë drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Njëkohësisht ai kërkoi Edi Ramës të mos organizojë antimitingje përballë protestave qytetare, ku Berisha apeloi edhe për mbështetjen e partnerëve ndërkombëtarë ndaj protestës, ndërsa u bëri thirrje deputetëve socialistë të distancohen nga qëndrimet e kryeministrit. Në një deklaratë për mediat kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha komentoi çështjen e vendimit të autoriteteve amerikane që lidhet me ndalimin e hyrjes së tij në territorin e Shteteve të Bashkuara. Berisha argumentoi se rasti i tij nuk lidhet me statusin non grata në kuptimin e Konventës së Vjenës, por me një vendim të bazuar në legjislacionin e brendshëm amerikan. Sipas tij, masa e marrë nga autoritetet amerikane ka pasur karakter administrativ dhe është shtrirë edhe ndaj anëtarëve të familjes së tij. Sali Berisha s'ka qenë kurrë non grata. Shpallja non grata bëhet bazohet në Konventën e Vjenës, kurse dezinjimi për moshyrje në në territorin e Shteteve të Bashkuara është ka në bazë një ligj të Kongresit të Shteteve të Bashkuara, pra është ligj i brendshëm. Dhe ky vendim është marrë, është marrë për interesa të Shteteve të Bashkuara, por është dhe për familjen e tij. Gjatë konferencës, lideri demokrat u ndal dhe te zhvillimet politike në vend, duke shprehur mbështetje për protestën e qytetarëve dhe të rinjve. Në historinë e vet, një protestë kaq të fuqishme dhe masive dhe persistente sa kjo. Ndaj dhe thirrja ime për çdo demokrate dhe demokrat, mbështetëse dhe mbështetës të Partisë Demokratike të bashkohen në protestën e rinisë dhe qytetarëve të. Tiranës, protestë kjo që tejkalon kufijtë e forcave politike, por që kërkon me vendosmëri fundin e regjimit autokratik të Edi Ramës, kërkon anullimin e një seri ligjeve, për të cilat deputetët e parlamentit, deputetët e Partisë Demokratike në Parlamentin e Shqipërisë, kanë votuar kundër në komisione dhe në seancë plenare. Kryedemokrati i bëri thirrje kryeministrit Edi Rama të heqë dorë nga organizimi i antimitingjeve dhe të mos përballet me mobilizimin paqësor të protestave. Edi Rama duhet të heqë urgjentisht dorë nga antimitingjet, të heqë menjëherë dorë nga antimitingjet, të mos sfidojë uraganin e fuqishëm paqësor të rinisë studentore me antimitingje mafiozësh. Në vijim, Berisha apeloi ndaj komunitetit ndërkombëtar, institucioneve politike dhe opinionit publik jashtë vendit që të mbështesin protestën, të cilët ai i konsideron një shprehje të pakënaqësisë qytetare ndaj qeverisë. Një aksion i gjerë i Prokurorisë së Posaçme ka goditur një grup të dyshuar kriminal me shtrirje ndërkombëtare, i përfshirë në trafikun e kokainës dhe pastrimin e parave. Në mesin e personave nën hetim ndodhen figura të njohura të botës së krimit dhe biznesit, ndërsa janë sekuestruar pasuri që kapin vlerën e miliona eurove. Një nga operacionet më të mëdha të viteve të fundit kundër krimit të organizuar është zhvilluar nga SPAK, i cili ka lëshuar 20 masa sigurie ndaj personave të dyshuar për trafik ndërkombëtar droge, pastrim parash dhe pjesëmarrje në organizata kriminale. Me urdhër të Prokurorisë së Posaçme, janë caktuar 15 masa arrest me burg dhe 5 masa arrest shtëpie në kuadër të një hetimi që ka dokumentuar sipas autoriteteve një skemë të mirëorganizuar të trafikut të kokainës dhe investimit të fitimeve kriminale në Shqipëri. Në qendër të hetimeve ndodhet Artur Shehu, një emër i njohur për drejtësinë shqiptare, i cili po hetohet edhe për çështjen e provave në Zvernec. Megjithatë, arrestimi i tij nuk është ekzekutuar pasi ai jeton prej afro 3 dekadash në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në listën e personave të shpallur në kërkim figuronte edhe Artur Koçeku, i njohur ndryshe si Luciano Koçeku, i dyshuar si drejtues i një rrjeti ndërkombëtar të trafikut të drogës së bashku me vëllezërit e tij. Sipas dosjes hetimore, grupi siguronte kokainë nga vende të Amerikës Latine dhe e shpërndante atë në tregje të ndryshme europiane. Hetuesit dyshojnë se fitimet e krijuara nga aktiviteti i paligjshëm kanalizoheshin më pas drejt Shqipërisë, ku investoheshin në sektorë të ndryshëm për të fshehur origjinën e tyre. Për këtë arsye është caktuar masë arresti edhe ndaj Ilir Shtufit, i konsideruar si një nga bashkëpunëtorët kryesorë të grupit në investime në ndërtim. Gjatë operacionit është arrestuar edhe biznesmeni Ores Sota, ndërsa autoritetet dyshojnë se kompani të ndryshme janë përdorur për të mundësuar qarkullimin dhe fshehjen e të ardhurave të siguruara nga trafiku i narkotikëve. Një tjetër grup i përfshirë në hetim dyshohet të drejtohej nga Renato Hamzai, i cili sipas SPAK-ut kishte lidhje të afërta me Artur Shehun. Në dosje përmendet gjithashtu Erion dhe Adrian Rama, si dhe Leonard Bishaj, të njohur me nofkën Koko, të cilët dyshohet se kanë luajtur rol në skemën e pastrimit të parave. Në pranga ka përfunduar edhe Orgest Birçaj, pronar i kompanisë Top 7, ndërsa ndaj Edmond Jaupit është vendosur masa e sigurisë arrest shtëpie. Paralelisht me masat e sigurisë, SPAK ka urdhëruar sekuestrimin e një sërë pasurive me vlerë miliona euro të lidhura me personat në hetim. Sipas autoriteteve, një pjesë e konsiderueshme e këtyre investimeve ishin orientuar drejt ndërtimit të resorteve turistike luksoze në jug të vendit, si dhe projekteve të reja që kishin siguruar leje zhvillimi. Hetimet vijojnë për të identifikuar të gjithë personat e përfshirë dhe për të dokumentuar rrugën e parave që dyshohet se burojnë nga trafiku ndërkombëtar i kokainës. Një operacion i shtrirë i Prokurorisë së Posaçme ka rezultuar në sekuestrimin e pasurive me një vlerë të përafërt prej 1 miliard eurosh të lidhura me dy grupe të dyshuara kriminale dhe një rrjet biznesmenësh që dyshohet që kanë ndihmuar në pastrimin e të ardhurave nga trafiku i drogës. Një ndër aksionet më të mëdha të viteve të fundit të SPAK ka rezultuar në sekuestrimin e pasurive me vlerë të përllogaritur rreth 1 miliard euro pas goditjeve të dy grupeve të dyshuara kriminale dhe bashkëpunëtorëve të tyre në biznes. Në qendër të hetimeve qëndrojnë struktura të lidhura me Luciano Koçekun dhe Alfredo Hamzain, si dhe një rrjet biznesmenësh që dyshohet se kanë shërbyer si ndërmjetës për qarkullimin dhe pastrimin e parave të përfituara nga trafiku i drogës. Masat e marra kanë prekur një gamë të gjerë pasurish duke. përfshirë apartamente, vila luksoze në zonat bregdetare të jugut, automjete, toka, garazhe, aksione dhe llogari bankare të shpërndara në emra të ndryshëm të individëve dhe kompanive. Ndaj Ilir Shtufit janë sekuestruar një numër i madh asetesh, përfshirë biznese, 23 apartamente dhe 106 garazhe, si dhe një sipërfaqe prej rreth 2000 metra katror në zonën e Green Coast, ku planifikohej ndërtimi i vilave dhe një pishine. Një tjetër sasi e konsiderueshme pasurie rezulton e lidhur me Luciano Koçekun, ku përfshihen lokale, palestra, llogari bankare dhe aksione, përfshirë edhe pasuri të bashkëpronësisë me persona të tjerë të hetuar. Hetimet kanë prekur gjithashtu Erion dhe Adrian Ramën, të cilëve u janë sekuestruar vila në Palasë, ndërsa mbi 1.6 milionë euro të përfituara nga shitjet e disa pronave janë gjetur në llogaritë të tyre bankare. Në listën e pasurive të sekuestruara përfshihen edhe prona në zonën e Rolling Hills, vila dhe apartamente në Jalë, si dhe kompania Krion 83 me aktivitet në Tiranë dhe Prishtinë e lidhur me persona të hetuar nga SPAK. Ndërkohë, ndaj Adrian Zykajt janë bllokuar llogari bankare, gomone dhe sipërfaqe toke, përfshirë biznesi i makinave luksoze me qira Top 7, është vendosur në sekuestro, pasi dyshohet se shërbente si mbulesë për aktivitetin kriminal. Në kuadër të hetimit për çështjen e Zvernecit me vendim gjykate, janë ekzekutuar gjithashtu sekuestrime me mbi më shumë se 128 milionë euro të lidhura me transaksione të kryera përmes një notere që dyshohet se janë përdorur për skema të ndryshme të qarkullimit të parave. Paralelisht me këto masa, SPAK ka firmosur edhe 20 urdhër sigurie ndaj personave të dyshuar, ndërsa operacioni vijon ende për identifikimin dhe sekuestrimin e pasurive të tjera të lidhura me rrjetin kriminal. Hetimet për rrëmbimin dhe zhdukjen e 34 vjeçarit Eglant Koçi kanë nxjerrë në dritë elementë të reja. Policia ka shoqëruar një drejtues karrotreci, ndërsa dyshohet se autori i shpallur në kërkim e ka përdorur këtë mjet për të transportuar automjetin ku ndodhej viktima me synimin për të shmangur dyshimet. Zbardhen detaje të reja nga hetimet për rrëmbimin dhe zhdukjen misterioze të 34 vjeçarit England Koçi, ndërsa kërkimet për gjetjen e trupit të tij vijojnë. Policia ka shoqëruar një shofer karrotreci, i cili dyshohet se ka transportuar automjetin ku mbahej i riu. Sipas burimeve hetimore, autori i dyshuar i ngjarjes 41 vjeçari Ermand Shakaj, i shpallur në kërkim nga policia, dyshohet se ka përdorur një karrotrec për të lëvizur automjetin me qëllim që të mos ngjallte dyshime gjatë transportimit. Shoferi i karrotrecit ka deklaruar para grupit hetimor se automjetin e kishte lënë pranë një servisi në zonën e Ibës, pasi Shakaj i kishte thënë se makina kishte pësuar defekt. Sipas hetimeve paraprake, transporti i automjetit ka ndodhur në 6 qershor, dy ditë pas zhdukjes së England Koçit. Ndërkohë, Gjykata e Tiranës ka lënë në masën e sigurisë arrest me burg 25 vjeçarin Enea Zyferi, kamarier në lokalin e Armand Shakajt. Gjatë dëshmisë së tij para gjykatës, Zyferi ka deklaruar se e ka parë England Koçin të hynte në lokal ditën e zhdukjes, por nuk e ka parë më të dilte prej tij. Ai ka treguar gjithashtu se atë ditë Armand Shakaj i kishte kërkuar të fikte dritat e lokalit, pasi do të nxirrte jashtë një frigorifer të madh. Sipas dëshmisë së kamarierit, një ditë më vonë, Shakaj i kishte kërkuar të lante automjetin në një zonë larg lokalit, pranë fundit të bulevardit të ri, vend ku më pas ai u lokalizua dhe u ndalua nga policia. Hetuesit dyshojnë se 34 vjeçari mund të jetë ekzekutuar, ndërsa veprimet hetimore po vijojnë për zbardhjen e plotë të ngjarjes. Deri më tani është identifikuar vendi ku dyshohet se Eglant Koçi është mbajtur peng dhe është sekuestruar automjeti që mendohet se është përdorur për transportimin e tij. Policia dhe prokuroria po vijojnë kërkimet intensive për gjetjen e trupit të të riut, si dhe për lokalizimin e Armand Shakajt, i cili konsiderohet person kryesor i dyshuar në këtë ngjarje të rëndë kriminale. Policia e Tiranës ka përmbyllur operacionin e koduar Flats, duke goditur tre raste të ushtrimit të prostitucionit në apartamentet e marra me qira në kryeqytet. Tre shtetase të huaja janë arrestuar, ndërsa ndaj dy personave të tjerë është nisur procedimi penal në gjendje të lirë. Policia e Tiranës ka zhvilluar një operacion të koduar Flats, i cili ka çuar në goditjen e rasteve të ushtrimit të prostitucionit në apartamente të marra me qira në zona të ndryshme të kryeqytetit, konkretisht në rrugën e Elbasanit dhe në rrugën Vangjush Furxhi. Gjatë ndërhyrjes policore janë arrestuar dy shtetase kineze të moshës 39 dhe 42 vjeçe, si dhe një shtetase vietnameze 43 vjeçare, të cilat dyshohet se ushtronin prostitucion në ambientet e marra me qira. Në vijim të hetimeve, dy persona të tjerë janë proceduar penalisht në gjendje. gjendje të lirë për veprën penale prostitucioni, ndërsa ndaj tyre vijojnë veprimet hetimore për sqarimin e rolit në këtë aktivitet. Gjatë kontrolleve janë sekuestruar dhe dy telefona celularë, të cilët janë gjetur komunikime që dyshohet se lidhen me veprimtari të paligjshme dhe që mund të shërbejnë për identifikimin e personave të tjerë të përfshirë në këtë skemë. Materialet proceduriale janë referuar Prokurorisë së Tiranës për veprime të mëtejshme, ndërsa hetimet vijojnë për zbardhjen e plotë të rrjetit dhe mënyrës së organizimit të aktivitetit. Shqipëria ka përcjellë mesazhe urimi dhe vlerësimi në 27 vjetorin e çlirimit të Kosovës, duke rikujtuar sakrificat e luftës, kontributin e Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës dhe ndërhyrjen vendimtare të NATO-s në vitin 1999. Institucionet më të larta shqiptare kanë theksuar se 12 qershori mbetet një datë me rëndësi historike për të gjithë shqiptarët në rajon. Shqipëria ka përkujtuar 27 vjetorin e çlirimit të Kosovës në një sërë mesazhesh zyrtare nga drejtuesit më të lartë të shtetit, duke e cilësuar 12 qershorin si një nga momentet më të rëndësishme të historisë moderne shqiptare. Presidenti i Republikës së Shqipërisë, Bajram Begaj, në një mesazh të publikuar në rrjetet sociale, theksoi se liria e Kosovës është rezultat i sakrificës së mijëra burrave dhe grave, luftës së Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës dhe mbështetjes së aleatëve strategjikë ndërkombëtarë. Ai vlerësoi në veçanti rolin e NATO-s, duke e cilësuar ndërhyrjen ushtarake të vitit 1999 si vendimtare për ndalimin e dhunës dhe garantimin e lirisë, ndërsa shprehu mirënjohje për luftëtarët e UÇK-së dhe dëshmorët e rënë gjatë luftës. Mesazhe përkujtimore u publikuan edhe nga kryeministri Edi Rama, i cili ndau në rrjete sociale foto nga qershori i vitit 1999, duke rikujtuar momentet e çlirimit dhe hyrjen e trupave të NATO-s në Kosovë. Në të njëjtën linjë qëndroi edhe ministri për Europën dhe Punët e Jashtme Ferid Hoxha, i cili e cilësoi 12 qershorin si një pikë kthese historike për Kosovën. Sipas tij, kjo datë shënon fundin e një periudhe të rëndë dhune dhe represioni, si dhe fillimin e rrugës së shtetndërtimit demokratik dhe konsolidimit institucional të Kosovës. Hoxha theksoi gjithashtu rëndësinë e ruajtjes së lirisë, si përgjegjësi për brezat e ardhshëm. Në të njëjtën ditë, ish-kryeministri Pandeli Majko vlerësoi se 12 qershori mbetet një simbol i sakrificës dhe i fitores së lirisë, duke theksuar se Shqipëria në atë periudhë kreu detyrën e saj historike. Në 12 qershor 1999, pas 78 ditësh bombardimesh në NATO, trupat e Aleancës Veriatlantike hynë në Kosovë duke i dhënë fund konfliktit dhe duke detyruar tërheqjen e forcave serbe. Pas kësaj, mbi 800.000 shqiptarë u dëbuan nisën kthimin në shtëpinë e tyre. Lufta e viteve 98-99 la pas mbi 13.500 viktima dhe mijëra të zhdukur, ndërsa pasojat e saj vijojnë të ndjehen edhe sot. Edhe pas gati 3 dekadash, ministri i NATO-s në Kosovë, KFOR, mbetet i pranishëm në garantimin e sigurisë dhe stabilitetit. Në Kosovë, përvjetori është shënuar me homazhe dhe aktivitete përkujtimore në disa qytete, përfshirë Prekazin dhe Prishtinën, si dhe me ekspozita kushtuar rolit të forcave paqeruajtëse ndër vite, duke rikthyer në vëmendje një nga ngjarjet më vendimtare për historinë e rajonit. Vijojmë me informacione nga Kosova. Kryeministri në detyrë i Kosovës, Albin Kurti, ka deklaruar se zgjedhja e presidentit të ri të vendit nuk mund të realizohet pa bashkëpunimin e opozitës. Ai theksoi se lëvizja Vetëvendosje mbetet e hapur për dialog dhe koordinim politik, ndërsa shfaqi optimizëm edhe për krijimin e institucioneve të reja pas përmbylljes së procesit zgjedhor. Teksa Kosova pret përmbylljen e plotë të procesit të numërimit dhe certifikimit të rezultateve zgjedhore, kryeministri në detyrë, Albin Kurti, ka vënë theksin te nevoja për bashkëpunim politik në funksion të ngritjes së institucioneve të reja. Duke folur për zgjedhjet e presidentit, Kurti ka kujtuar se procesi kërkon konsensus më të gjerë politik për shkak të detyrimeve kushtetuese që lidhen me votimin në Kuvend. Sa i përket zgjedhjes së presidentit, kjo duhet të bëhet në bashkëpunim me opozitën, për shkak të kërkesave që burojnë nga aktgjykimi i Gjykatës Kushtetuese. Ne jemi të gatshëm, të vullnetshëm dhe të interesuar për komunikimin e bashkëpunimit, u shpreh ai. Kurti nënvizoi se fokusi aktual mbetet përmbyllja e procesit zgjedhor, duke theksuar se vetëm pas certifikimit të rezultateve mund të nisin zyrtarisht diskutimet për hapat e ardhshëm politikë. Jemi ende duke pritur numërimin e votave. Pasi të përfundojë ky proces, do të mund të bisedojmë për formimin e institucioneve të reja, deklaroi Kurti. Ai ritheksoi se Vetëvendosje dhe partnerët e saj të koalicionit parazgjedhor kanë dalë fitues të zgjedhjeve dhe si. sipas tij do të jenë forcat që do të udhëheqë procesin e krijimit të institucioneve të legjislaturës së re. Lëvizja Vetëvendosje është fituese e padiskutueshme bashkë me partnerët tanë dhe do të jemi bartës të themelit të institucionit të legjislaturës së 11. Në përfundim, kreu i ekzekutivit në detyrë u shfaq optimist për ecurinë e proceseve politike në vend, duke shprehur bindjen se si konstituimi i Kuvendit, ashtu edhe formimi i qeverisë së re do të realizohen pa pengesa. Jam optimist që gjërat do të shkojnë mbarë, si për konstituimin e Kuvendit, ashtu dhe për formimin e qeverisë, deklaroi Kurti. NATO ka bërë të ditur se gjatë vitit të ardhshëm do të nisë një reduktim të kujdesshëm dhe gradual të pranisë së misionit paqeruajtës KFOR në Kosovë. Ky vendim mbështetet në vlerësimet se situata e sigurisë paraqitet përgjithësisht e qëndrueshme dhe institucionet vendore kanë forcuar kapacitetin e tyre. Megjithatë, Aleanca ka nënvizuar se do të vijojë të garantojë sigurinë dhe nuk do të lejojë krijimin e asnjë boshllëku sigurie në rajon. Pas më shumë se dy dekadash prani në Kosovë, NATO po përgatitet të ndërmarrë një rishikim të kontrolluar të forcave të saj paqeruajtëse. Aleanca ka bërë të ditur se gjatë vitit të ardhshëm do të nisë një proces gradual të optimizimit të misionit KFOR, duke përshtatur numrin e trupave me realitetin aktual të sigurisë në terren. Vendimi vjen pas një periudhe relativisht më të qetë në Kosovë dhe pas përfundimit në muajin janar të angazhimit të forcave rezervë që ishin dislokuar për më shumë se dy vite për të përballur tensionet e krijuara në veri të vendit. Komandanti Suprem i Forcave Aleate në Europë ka konfirmuar se NATO mbetet plotësisht e përkushtuar ndaj paqes dhe stabilitetit në Kosovë, duke nënvizuar se çdo hap do të ndërmerret me kujdes dhe në bazë të vlerësimeve të vazhdueshme të sigurisë. Sipas Aleancës, përmirësimi i gjendjes në terren dhe forcimi i institucioneve të sigurisë kanë krijuar mundësinë për të rishikuar praninë ushtarake, pa cenuar misionin kryesor të KFOR-it për garantimin e një ambienti të sigurt për të gjithë qytetarët. Megjithatë, NATO ka dërguar një mesazh të qartë se ky proces nuk nënkupton tërheqje të menjëhershme apo ulje të vigjilencës. Reduktimi i trupave po realizohet hap pas hapi në përputhje me rotacionet e vendeve pjesëmarrëse në mision, ndërsa çdo ndryshim i mundshëm në situatën e sigurisë mund të sjellë pezullim ose rishikim të planit. Aleanca thekson se vendimi është rezultat i analizave të hollësishme dhe vlerësimeve të inteligjencës duke siguruar se stabiliteti i Kosovës dhe i rajonit mbetet një prioritet strategjik dhe me një prani të reduktuar, NATO ka bërë të ditur se do të vazhdojë të monitorojë më afër zhvillimet në terren dhe do të jetë e gatshme të reagojë në çdo moment nëse rrethanat e kërkojnë. Të nderuar teleshikues, në vijim ju ftoj që të ndiqni parashikimin e motit për ditën e nesërme. Territori shqiptar për datën 13 qershor 2026 do të karakterizohet nga mot relativisht i qëndrueshëm me alternime mes kthjellimeve dhe vranësirave kalimtare. Në disa zona të izoluara gjatë orëve të para të ditës, nuk përjashtohen reshje të dobëta dhe afatshkurtra, por pjesa më e madhe e territorit do të mbetet pa reshje. Paraditja do të jetë me kthjellime dhe vranësira të herëpashershme në pjesën më të madhe të vendit. Pasditja vijon me intervale me diell dhe mot të ngrohtë veror. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 14 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 32 gradë Celsius. Gjatë ditës priten rreth 8 deri në 10 orë me diell. Era do të fryjë lehtë nga drejtimi veriperëndimor me shpejtësi 2 deri në 5 metra për sekondë. Deti do të ketë dallgëzim të ulët, rreth 1 deri në 2 ballë. Indeksi ultraviolet për Tiranën pritet të jetë mesatar deri lart rreth 6 deri në 7. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Tiranë do të jetë rreth orës 5, ndërsa perëndimi rreth orës 22 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si më poshtë, Shkodër, 19 deri në 32 gradë Celsius. Kukës, 16 deri në 28 gradë Celsius. Peshkopi, 15 deri në 28 gradë Celsius. Tiranë, 19 deri në 31 gradë Celsius. Durrës, 20 deri në 30 gradë Celsius. Kavajë, 19 deri në 30 gradë Celsius. Elbasan, 18 deri në 31 gradë Celsius. Berat, 19 deri në 32 gradë Celsius. Korçë, 14 deri në 26 gradë Celsius. Vlorë, 20 deri në 30 gradë Celsius. Gjirokastër, 15 deri në 28 gradë Celsius. Sarandë, 20 deri në 30 gradë Celsius. Territori i Kosovës për datën 13 qershor 2026 do të karakterizohet nga mot relativisht i paqëndrueshëm me alternime mes kthjellimeve vranësirave dhe reshjeve lokale të shiut, kryesisht gjatë paradites dhe mesditës. Paraditja do të ketë vranësira dhe reshje të herëpashershme në disa rajone, ndërsa pasditja vijon me përmirësim gradual të motit dhe intervale me diell. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 11 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 31 gradë Celsius. Era do të fryjë lehtë nga drejtimi veriperëndimor me shpejtësi 2 deri në 5 metra për sekondë. Indeksi ultraviolet për Prishtinën pritet të jetë mesatar rreth 5. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Prishtinë do të jetë rreth orës 4:50 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 21 minutë. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si më poshtë: Mitrovicë, 12 deri në 29 gradë Celsius. Podujevë, 11 deri në 28 gradë Celsius. Skënderaj, 12 deri në 29 gradë Celsius. Pejë, 12 deri në 28 gradë Celsius. Prishtinë, 12 deri në 31 gradë Celsius. Gjakovë, 13 deri në 30 gradë Celsius. Malishevë, 13 deri në 30 gradë Celsius. Gjilan, 12 deri në 29 gradë Celsius. Ferizaj, 12 deri në 29 gradë Celsius. Kaçanik, 11 deri në 28 gradë Celsius. Suharekë, 13 deri në 30 gradë Celsius. Prizren, 13 deri në 30 gradë Celsius. Të nderuar teleshikues, kjo ishte gjithçka që kishim përgatitur për ju në këtë edicion informativ. Së bashku do të rishihemi në edicionet e ardhshme. Deri atëherë, mirutakofshim.